Dedikimi prekës i vëllait të vetonit. Dhimbja është e rëndë për çiftin e ri shqiptar, Lindita dhe Veton Musai, që u vran tragjikisht në Australi në 31 dhjetor. Jeta e tyre u prej në mes nga babai Linditës. Të shtunën trupat e pajet të dy të rinjve u përcohen për në banesën e fundit në një ceremoni mortore që u mbajt në Melbourne. Vëllai i vetonit, Drilon Musai, ka bërë një dedikim prekës për humbjen e dy njerëzve të tij të shtrenjtë. Vetonin e konsideron yllin e shëndritshëm të familjes, ndërsa Linditën si motrën që nuk e pati kur. Isha me fat që pata dy vëllezër të mahnitshëm, por kur një motër, deri sa ti u shfaqe në jetën tonë, dhe për një kohë u ndjeva dashurinë që ka një vëlla për motrën e ti. Ti kishe një hijeshi, që edhe modelet e aktoret do ta kishin zili. Buzqeshja jote rrëzonte pengesat më të mëdha dhe humori yt më bënte të shpërtheja në lot gëzimi, shkruan Driloni në një postim në Facebook. Në vargjet e tij të ndjera, Driloni e përshkruan dashurinë e Vetonit dhe Linditës si një lidhje që gjithkush do ta kishte zili. Ju vendoset standarde për atë që konsiderohet si çift përrallash, e përsosur në çdo formë, brenda dhe jashtë. Unë humba një motër, prindit e mi humbën një vajzë dhe bota humbi një ëngjël. Veton, shoku im më i mirë, vëllai im, unë jam 30 vjeç, por prap entuziazmohesha kur ti ktheheshe në shtëpi nga puna, sepse me ty pran asnjëherë nuk ishte qetësi. Më ke bërë të qesh çdo ditë që kemi kaluar bashkë në këto 29 vite. Ti ishe vëllai im i vogël, po shpesh të shikoja si vëllain e madh. E dija se mund të mbështetesha tek ti. Njeriu që jam sot, jam bërë falteje, sepse ti ishe ylli më i ndritshëm në familje dhe në jetën tonë, dhe nuk do të jetë kur më njësoj pa ty. Lindita dhe Veton Musai u vran pabesisht ditën e vitit të ri nga babai 25 vjeçares. Osman Shaptafaj, 55 vjeç, a i shkoj në banesën e çiftit dhe qëlloj të parën me armë vajzën e ti, më pas qëlloj dhëndrin duke e lënë të plagosur në gjëndje të rëndë, por fatkesisht ndroj jetë në spital. 55 vjeçari e drejtoj armën edhe nga vetja dhe mbeti i plagosur, mediat australiane shkruajnë se sot Osman Shaptafaj ka dal nga reziku dhe gjëndje e ti është stabilizuar. Policia pret që 55 vjeçari të përmendet dhe ta akuzojnë zyrtarisht për vrasjen e çiftit. Mediat e UE-ja kanë zbuluar se Osman Shaptafaj ka qenë i divorcuar nga gruaja për shkak të problemeve në familje. Sjellja e tij me bashkëshorten dhe vajzën konsiderohej e dhunshme dhe për këtë arsye ishte larguar nga banesa.